Me kënaqësi kam konstatuar gjatë gjithë fushatës që tashmë ka një rëndësi të veçantë për qytetarët tanë se kush janë ata që do drejtojnë bashkitë e vendit. Pasi kanë kuptuar që puna e tyre e përditshme mund të ndryshojë jetën e familjeve të tyre, e fëmijëve dhe kjo është shumë e rëndësishme tashmë. Në një ditë si kjo, çfarë unë do të theksoja, është i rëndësishëm për të gjithë ne që të kemi një proces të vazhdueshëm, të pandërprerë, përveç rasteve teknike ku KQZ janë merë përsi për sistemimin e tyre, dhe ndërkohë të jetë një proces i qetë, legjitim, ashtu si Shqipëria meriton. A është e qetë në dibur situatë që në balotu? Më sigur do të shkoni atje pas pak dhe votuat shumë shpejt, por nuk ka munguar incidentet para zgjedhore. Situata në Dibër unë e konsideroj të qetë, incidente sporadike, më shumë të nxitura dhe nga që keni dëgjuar dhe ju vetë në media, si policia dhe prokuroria i kanë përgënjeshtruar disa herë, duke bërë kështu që të jenë manipulime, por situata është të qetë, njerëzit do të votojnë, kam përshtypjen që do kemi një nga pjesëmarrjet më të mëdha, pasi kam parë ditët e fundit edhe shumë njerëz të kthyer si nga migracioni ashtu dhe nga emigracioni. Unë kam votuar shpejt, po unë për 35 minuta do të jem në klos, për 50 minuta në mat dhe për më pak se 40 minuta në bulqis, ndërkohë që në Dibër do të arrij për 1 orë 20 minuta sepse kemi rrugën e arbrit tashmë. Faleminderit shumë. Faleminderit gjithëve dhe me krah të lehtë se dhe ju keni një ditë vështirë sot. Mirupafshim.